Kryetari i Kuvendit të Kosovës Glau Konjufca pohoi pas mbledhjes së kryesisë se në dijeninë e tij nuk ka pasur ndonjë takim të rëndësishëm ku të jetë diskutuar koha më e përshtatshme për zgjedhje. Ky është një rast i rrallë ku të gjitha partitë pajtohen që të shkojnë në zgjedhje, por nuk po arrin dot ta vënë këtë në jetë, tha ai. Konjufca insistoi se mosmbajtja e zgjedhjeve nuk është çështje droje, por mungese të vullnetit të mazhorancës që kjo të ndodhë përmes dorëheqjes, për motivin e thjeshtë, siç tha ai, se nuk ka arsye pse qeveria e Kosovës të dorëhiqet. Me sa kam një hori unë dheri tash nuk ka ndodhë asë një takim i rëndësishëm, i këti nivelli, pikërish për këtë qështje, pra që të vendoset e të diskutohet se kur do të shtekua më përshtatshme, që vendit të shkojnë zgjedhje. Më nga mbëllënjet i mazhorancës që këtë ndodhë për mes një dorjeqe, qeveri, sepse nuk ka një arsye pëse të jetë dorjeqe qeveria, qeveri të pjopin dorjeqe vetëm kur diçka nuk është duke funksionu, apo kur ngecë në procedura funksionimi në fundamentet e veta i shtetit. Pak ditë më parë, kryeministri i Kosovës Albin Kurti u shpreh se për partinë e tij është njësoj. Unë nuk kam problem për asnjërin variant. Nëse opozita kërkon zgjedhje të parakoshme, duhet të shpërbëhet kuvendi, tha Kurti, pa përmendur ndonjë arsye pse do të nevojiteshin këto zgjedhje, vetëm disa muaj përpara fundit të mandatit qeverisës. Ai madje shkoi deri aty sa të theksonte se për shpërndarjen e kuvendit partia e tij lëvizja vetvendosje mund të ndihmoj opozitën për të arritur votat e nevojshme. Opozita në Kosovë kërkon prej kohësh zgjedhje të reja, për shkak të atyre që i përshkruan si dështime të vazhdueshme të qeverisë në planin e brendshëm dhe në politikën e jashtme. Megjithatë, ajo nuk ka konsensus për mënyrën se si të shkohet në zgjedhje të parakoshme.